Mikrofoni i hapur. Përshëndetje e dëgjues të Radio Shkupit. Ja ku na ka takuar përsëri këtë të premte emisioni Mikrofoni i hapur. Emision që vazhdimisht është i prirur nga dëshira e mirë të prezantojë ngjarje, aktivitete apo edhe kënde të ndryshme, jo vetëm interesante, por edhe me dobi praktike. Po bëjmë një paralelizëm në miniaturë të themi, si parantezë të brendisë emisionit të sotëm. Nëse italiani Amerigo Vespucci, ekspeditave të tij të vazhdueshme, zbuloi kontinentin amerikan në vitin 1507, le të themi se Radio Shkupi në një farë mënyrë bëri zbulimin e këndit amerikan këtu në Shkup dhe kemi vendosur që ta ndajmë këtë eksperiencë së bashku me ju në minutat në vazhdim. Paraprakisht do t'ju informojmë se ky kënd amerikan ekziston tashmë prej 10 vjetësh këtu në Shkup me aktivitete të shumëllojshme dhe ishte një befasi të zbulonim larmin e këtyre aktiviteteve. Në këtë kënd amerikan janë zhvilluar aktivitete që vazhdimisht janë të ndërlidhura me ambasadën e Amerikës dhe kur jemi të ambasada pikërisht dje në një farë bashkëpunimi, kjo ambasad organizoi dhe një aktivitet për të mbledhur në mënyrë simbolike mostra gjaku dhe ushqimi për të shënuar kështu edhe 13 vjetorin e sulmeve tragjike të 11 shtatorit. Por ndërkohë në këtë kënd amerikan gjatë dy javëve të kaluara është zhvilluar dhe një aktivitet mjaft interesant. Ishin disa orë që kishin të bënin me të folurën para publikut, një mësim që u shërbeu të gjithë atyre që ishin pjesëmarrës në këtë aktivitet. Në këtë pjesë të parë të emisionit, pikërisht për të folur rreth këtyre aktiviteteve, ne kemi intervistuar zonjushën Caitlin Turk, ajo është asistente e zyrës për marrëdhënie me publikun në ambasadën amerikane, e cila me një shqipe le të themi mjaft solide dhe me theksin e saj amerikan, na shpjegon mjaft bukur këto aktivitete. Ishte një ditë shumë e mirë, sepse kishim këtë ngjarje në ambasadë dhe këtë vit ishte më e mirë se çdo vit më parë. Dhe kishim me shumë se 300 njerëz që kanë qenë në ambasadë për të donuar gjak dhe në fund kishim si 250 çesa e gjakut dhe ishte perfekt. Maxime që mund të kemi në një dit, sepse kishim një vi në gjithë dit dhe qëto persona atje e lumëtër të jetë atje për të ndihmuar me këtë ngjarje, sepse po, është në ambasadë, por në fakt është një ngjarje për komuniteti këtu në Shkup dhe është diçka që çdo person këtu në qyteti që ka ardhur mendon që është një qëllim i mirë të donuar gjak për njerëz në spital dhe në fund të gjithë ishte perfekt. Të kalim të kursi që është duke u zhvilluar këto ditë tu në këtë qendër interesante të lezetshme amerikane që unë vetë e zbulova këto ditë falë këti kursi. Çfarë synon të mësoj ky kurs pjesëmarrëse? Është i shkurtër, vetëm 4 orë. Mm-hmm. Ka një qëllim, pretendon të mbrij diçka me një 4 orësh? Vërteti është që jam këtu si volontari. Në fakt nuk është pjesë e punës ime, është vetëm sepse më pëlqen të flas në publik dhe mendoj që është një aftësi dhe që është shumë e rëndësishme dhe çdo njerëz duhet të ketë një mundësi të mësuar më shumë si të flet më mirë, të shpeguar një pikë në shkollë, në punë, dhe për mua të ndihmoj me njerëz të mësoj pak më shumë për si të flet pa nervios dhe më shumë aftësi, jam shumë e lumtur. Mendon se kursi e ka arritur këtë? Mund të flasim për një progresion për këto 4 orë? Sigurisht, po, është vetëm 4 orë, por dhe shpresoj që je dakord. Në vetëm 4 orë, sepse është 4 orë në 4 ditë, pjesëmarrësit kanë mësuar dhe kanë përmirësuar shumë. Dhe është vetëm një qështje e vetëbesimit, sepse
Për mua është shumë e qartë që njerëz këtu në klas kanë një talent, një aftësi, por ndoshta mendojnë, oh, nuk jam shumë e mirë për të flasë në publik, or jam shumë e nervos. Por në fakt, pjesëmarrësit kanë aftësi, është vetëm si të mbaj mend çfar bën kur janë në publik, si janë. Si vlerësoni interesimin e pjesëmarrësve? Pati mjaft aplikime, por të paktën nga personat janë prezent, grup mosha të ndryshme, profesione të ndryshme. Ishte qëllime ime që klasë nuk ka një kufi në vjeqë në profesion, sepse ka njërez në qëto vjeqë që ka nevoj për të mesur këtë aftësi, dhe kemi studentet në shkollë e mesme, dhe kemi profesorët, kemi njërez që punojnë në punët të ndryshme, dhe qëto person ka nevoj ndryshme për të mësuar, por në fund jemi këtu sepse base është që aftësi janë të nejtë. A kanë mundur të marrin pjesë të gjithë aplikantët, apo është dashur të reduktohet? Faqeqësisht vetëm kemi 15 njerëz në klasë, por kishim shumë interes për këtë mësim, dhe më shumë se 70 njerëz, por unë vetëm dëshë 15 njerëz, sepse në qdo mësim bëjmë shumë si thuet praktikam. Qdo person, qdo pjesëmarrësit ka mundësi të fletë. Dhe nësi kemi 30 person në klasë, nuk kemi kohë për çdo person të praktikohen. Në çfarë forme është njoftuar opinioni për këtë kurs të folurës para publikut që pati interes? Kursi është këtu në Këndin Amerikan, dhe kemi një Facebook, faqe Facebookit për Këndin, dhe është një faqe shumë mirë për të mësuar kur kemi ngjarje të tillë, dhe për këtë ngjarje or këtë kurs kishim një notifikim në email pjesëmarrësit në Këndin Amerikan, dhe gjithashtu në Facebook. Do me thënë qëto person nëse është anëtar, qëto anëtar ka një notifikim për klasë, për gjithashtu njërës tjetër, sepse ishe në shumë faqe. A ka patur organizimet të tjera të kësaj natyre, të paktën nga ana jote? Po, rekomendoj që njërez shkojnë në faqe Facebook për Këndin Amerikan këtu në Shkup, sepse qëto ditë ka një ngjarje. Ka ngjarje të ndryshme, jo të gjithë është një kurs e tillë, por ndoshta një person do të vi për të shpeguar diçka, ndoshta është një klas për të mësuar pak më shumë për anglisht, ndoshta është vetëm një bisedim me disa anëtarë për një temë në anglisht, dhe çdo ditë ka diçka interesant, dhe kur nuk ka një ngjarje, kemi libra, dhe ka shumë për të lexuar, filma për të shikuar, ka shumë gjërat këtu në Këndin Amerikan. Aktivitetet të natyrave të tjera, mbajnë këto ekskluzivisht vetëm këtu në Këndin Amerikan, apo mund të zhvillohen edhe në lokacionet të tjera? Edhe në lokacionet të tjera, dhe në faqe e Facebook në ambasadë Amerikan, lajmërojmë kur kemi një ngjarje të ri. Por si puna ime është në arsim dhe kultur, shumë herë unë marë njërez nga Shtetet e Bashkuara, ndoshtë një grup muzikor, ndoshtë një ekspert në një temë, dhe vinë këtu njërez për të bëjnë një aktivitet. Ndoshtë është këtu në Këndin, dhe ndoshtë është në vend tjetër në qytet, apo në vend. Në një projekt tjetër të këtij lloji që planifikoni, kur them ju personalisht, por ndoshta edhe Këndin, por të kësaj natyre që lëm shumë hapësirë për grup mosha të ndryshme, për profesione të ndryshme, që ndoshta nuk është e folur publike, por mund të jetë e një tjetër lloj, planifikohet diçka të tillë? Një ngjarje shumë interesante që kemi në të ardhme është kemi një panajer këtu në bibliotekë dhe Këndin për studentët
në çdo vjet për studentët si të studiuar në Shtetet e Bashkuara. Dhe është shumë interesant sepse është një panajir por reprezentant e universitetit do të jenë azitarët në ambasadë. Për shembull, unë do të përfaqësoj universitetin ime, William & Mary, dhe kolegu ime do të përfaqësoj universitetin. Dhe në këtë mënyrë kemi më shumë se 20 shkollat e përfaqësuar edhe është një mundësi për studentët këtu në Maqedoni të mësuar më shumë për si janë universitet, si është kulturë në universitet, është një shkollë të madhe, është shkollë të vogël, çdo stil që kemi në Shtetet e Bashkuara e shkollëve, kemi në këtë panajir, i është e lirë dhe do të jetë shumë interesant, jam shumë emocionuar. Pra ishte kjo intervista që zhvillua me Caitlin Turk, asistente e zyrës për marrëdhënie me publikun në ambasadën amerikane këtu në Shkup. Ndërsa më konkretisht një prezantim të këndit amerikan dhe aktiviteteve që zhvillon ky kënd, do ta dëgjojmë nga koordinatori i këtij këndi Krenar Çoku. Këndi Amerikan është qendër e hapur e resurseve për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Ne punojmë si pjesë sektorit për marrëdhënie me publikun të ambasadës të Amerikës. Gjithë aktivitetet që realizohen në Këndin Amerikan janë të aprobuara dhe mbështeten prej sektorit për marrëdhënie me publikun nga ambasada amerikane dhe njëkohësisht ambasada amerikane është organizata e parë me të cilën ne do themi se kishim bashkëpunuar ose me të cilën jemi ngushtë të lidhur kur flitet për organizimet edhe për gjitha aktivitetet që i organizojmë. Varësisht nga aktiviteti, Këndi Amerikan funksionon edhe bashkëpunon me organizatat të ndryshme, si për shembull, nëse kemi të bëjmë prezentim për shkollat e mesme, atëherë i thrasim shkollat e mesme dhe kemi bashkëpunim të hapur me gjitha shkollat e mesme të Shkupit. Organizatat joqeveritare janë gjithashtu partneri i ngushtë i Këndit Amerikan. Me organizatat joqeveritare gjithashtu organizojmë aktivitetet përbashkëta. Universitetet, pasi që targeti kemi edhe studentët e universiteteve, janë gjithashtu partner të Këndit Amerikan. Si filluam të punojmë, me kujt ishte ideja që të hapet një Kënd Amerikan në Republikën e Maqedonisë? Projekti filloi në vitin 2005, tash është viti i 10 me radhë, në 25 janar. Do ta kemi festën e madhe 10 vjetore të ekzistimit të Këndit Amerikan. Me siguri do të jetë një organizim i veçantë për ta simbolizuar këtë ditë të Këndit Amerikan. Fillimisht Këndi Amerikan filloi si librari në Shkup, këndi i parë u hap në manastir, këndi i dytë u hap në Shkup. Sot ekzistojnë 5 kënde amerikane, ka edhe në Struk, ka edhe në Tetovë dhe në Shtip. Zakonisht ka ndërveprim për ditët kur dojmë të shënojmë ditët më të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si festat shtetërore, Thanksgiving Day ose Veterans Day ose Columbus Day. Në këto raste mblidhemi gjithë këndet amerikane dhe flasim për ide të cilat do të kishim mund t'i realizojmë për këtë ditë të rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mblidhemi ne si të punësuar dhe organizojmë diçka për gjithë anëtarët e Këndit Amerikan. Këto mbledhitë tona i akushtojmë aktiviteteve për anëtarët. Puna si specialist i resurseve në Këndin Amerikan kupton se personi i cili është i titulluar me atë pozicion duhet të kujdeset për bibliotekën e Këndit Amerikan, e cila numëron mbi 5000 tituj. Duhet të miret me aktivitetet kulturore të cilat i organizojnë. Aktivitetet të ndryshme në Këndin Amerikan organizohen, këto i bien gjitha specialistit të resurseve i cili është i titulluar me pozicionin në Këndin Amerikan. Aktivitetet që Këndi Amerikan i organizon janë të shumë llojshme dhe në Këndin Amerikan mund të kyçen gjitha grup moshat. Kjo nënkupton se fëmijë prej 5 vjet e deri në 70 vjet njerëz na vizitojnë rregullisht dhe janë anëtarë të Këndit Amerikan. Kemi aktivitete për fëmijë, të cilat zakonisht organizohen nga volontër të Korpusit të Paqes, të cilët punojnë në Republikën e Maqedonisë. Fëmijët vinë në Këndin Amerikan, luajnë me lodrat të cilat i kemi këtu dhe nëpërmjet lodrave, nëpërmjet aktiviteteve të cilat organizohen për fëmijë, ata mësojnë edhe ndonjë fjalë, ndonjë frazë në gjuhën angleze. Aktivitetet e tjera të cilat organizohen në Këndin Amerikan janë conversation hour, në të cilat vinë anglisht folës në Këndin Amerikan, të cilat së bashku me qytetarët e Republikës së Maqedonisë flasin në tema të ndryshme me qëllim që
t'i përmirësojnë dhe t'ju ndihmojnë për ta mësuar gjuhën angleze qytetarëve të Shkupit. Conversation hour kemi një herë në javë, ndërsa aktivitete për fëmijë kemi dy herë në javë zakonisht, po nuk do të thotë që çdo herë, çdo javë ka orarin e vet. Ndonjëherë ndodh që të kemi dy herë në javë aktivitete tjera, të cilave ju japim prioritet kur bie puna në orarin e këndit amerikan. Aktiviteti më i vizituar në këndin amerikan është Coffee with a Diplomat ose një kafe me diplomat, ku diplomat prej ambasadës së Amerikës ose diplomat prej State Department vinë në këndin amerikan dhe realizojnë prezentime në lëmitë të ndryshme të sferave të ndryshme. Dhe neve si staf i këndit amerikan i ftojmë gjithë antarët tonë, të cilët janë të antarësuar në këndin amerikan, që të marrin pjesë në këto aktivitete. Kafe me diplomat kemi një herë deri dy herë në muaj, edhe çdo herë varësisht prej asaj se sa student kemi në Shkup. Shembull, gjatë verës kafe me diplomat kemi më rrallë, pasi që pushimet verore janë edhe më pak edhe vizitohet këndi amerikan, po duke fillu prej shtatorit e deri në qershor, këndi amerikan është shumë i vizituar, edhe atëherë i kemi edhe më të shpesh aktivitetet të cilat i realizojmë. Krenari gjithashtu na jep detaje edhe për mënyrën e antarësimit në këtë kënd, që e theksojmë është falas dhe çfarë resursesh mund të shfrytëzojnë antarët e këndit amerikan. Kur flasim për antarësimin, duhet të cekur se antarësimi është falas në këndin amerikan, edhe kjo bën që më shumë njerëz na vizitojnë, se papare njerëzve ju mundsohet që të vinë në këndin amerikan, ti përdorin resurset, gjitha libra që i kemi, DVD-at, revistat, kompjuterat të cilët janë të lidhur me internet. Çdo antar i cili antarësohet fiton ID kartelën e vet, me të cilën i mundësohet që të shfrytëzojë këto resurse. Në janar bëjmë 10 vjet, edhe deri në 10 vjetor ne shpresojmë që do të kemi 9000 antar, pse jo edhe 10000, po deri tash i kemi 8500, ashtu që për 2-3 muaj besojmë që do t'i kemi diku rreth 9000 antar. Këtë numër e kemi arrit me punën tonë, duke trokitur shkollën mbas shkolle, universitetet mbas universiteti, duke bërë prezantime të këndit amerikan në shkollat e mesme, fillore dhe universitete. Më shumë e kemi transmetuar me çato njerëz që vinë, të janë vërtet të interesuar në resurset tona, të mos jetë vetëm antarësim pro forma, po të jetë vërtet antarësim i cili do t'ju shërbejë qytetarëve. Resursi numër 1 i cili mirret në këndin amerikan janë librat, janë romanet e autorëve amerikan, mbajnë vetëm autor amerikan në këndin amerikan. Pastaj janë librat për provimin e TOEFL, GRE dhe GMAT, tre provime të cilat i kalojnë studentët të cilët dojnë të vazhdojnë studimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këta libra për përgatitjen e këtyre provimeve janë të kushtueshëm, por në këndin amerikan mund t'i gjejnë falas. Dhe si të treta do t'i kisha vënduar kompjuterët të cilët ofrojnë internet dhe të cilat ju gjinden shumë studentëve të cilat janë në procesin e hulumtimit të tezave të studime. Librat mund të mire në dy javë, me të drejtë vazhdimit të afatit për dy javë shtesë, faktikisht një muaj mund të mbajë çdo libër. DVD filmat mire në një javë, revistat mire në dy javë gjithashtu, dhe kompjuterat mund të përdoren në një orë. Ky është efikasiteti i përdorimit të resurseve të cilin ne ofrojmë. Jemi strikt kur bëhet fjalë për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e resurseve tona, pasi që japim falas, dojmë që të njëjtat t'i pranojmë, t'i kthejnë në këndin amerikan, ashtu sikur që i kanë marrë, pasi këto resurse vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ne janë mjaftë të kushtueshme si qendër edukative dhe kulturore. Gjithë romanet bashkohore mbrin në kohë në këndin amerikan. Agatha Christie është njëna prej autoreve cila mirët më shumë, ti Stephen King mirët gjithashtu, Dan Brown mirët gjithashtu. Nuk do të kisha vënë fokus në ndonjë autor, pasi që gjithë autorët dhe gjitha sferat të cilat ofrohen në literaturën tonë janë pothuajse se njësoj të shfrytëzuara. Me vetë antarësim, emaili juaj hyn në databazën tonë dhe nëpërmjet kësaj baze ne informojmë gjithë antarët e këndit amerikan nëpërmjet emailit. Jemi gjithashtu në Facebook, American Corner Skopje /American Educational Center, për shkak se jemi qendër edukative e certifikuar. Kemi këshilltarin tonë i cili punon në këndin amerikan. Një grup që veçanërisht mund të ketë interes dhe përfitim nga frekuentimi i këtij këndi janë pikërisht nxënësit e shkollave të mesme, që synojnë të studiojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm ata. Të ndjekim në vazhdim suportin që ky kënd jep për nxënësit e shkollave të mesme.
Në Këndin Amerikan administrohet testimi për TOEFL edhe për GRE. Arsyet pse I marrin këto provime, pse regjistrohen si kandidat për këto provime, edhe për vendet të punës, po edhe për studime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nevojiten këto dy provime, sidomos provimi TOEFL, I cili është provim për njohjen e gjuhës angleze, I cili sa më shumë e kalon koha, sa më shumë e unifikohen universitetet dhe standardizohen disa programe studimore, aq më shumë dhe I hyb vlera si testim I nevojshëm për të dëshmu njohja e gjuhës angleze. Provimi TOEFL organizohet një herë ose dy herë në muaj në Këndin Amerikan në Shkup. Kandidatët për këto informata mundet na thrasin në kontaktin ton ose po të na kontaktojnë nëpërmjet Facebookut. Provimi TOEFL është provim I bazuar në internet, do me thanë kandidatët për këtë provim hynë online në testim dhe mbrenda 4 orëve mbarojnë me testimin, pas 2 javësh marrin feedback prej qendrës e cilja administron këtë provim. Provimi dytë është provimi GRE, ne jemi qendra e vetme në Macedoni e cilja administron provimin për GRE, një cili është I bazuar në letë. Materialet për përgatitjen e këtyne provimeve mund të miren në Këndin Amerikan, dhe mund të miren falas, pa marë parasysh se kandidati ka vendos apo jo të marë provimin në qendrën ton të testimit ose në qendrë tjetër, resurset librat për përgatitje të provimit mund të miren për Këndin Amerikan çdo herë. Të punësuarit në Këndin Amerikan si staf administrativ I këtyne dy provimeve kanë të drejtë që kandidatëve që ndihmojnë vetëm gjatë procesit të regjistrimit për provim, po jo edhe gjatë përgatitjes të tyre për provimin, pasi që ne jemi mbikëqyrësit e vetë provimet, ai I cili mbikëqyr provimin nuk ka të drejtë që të jap orë ose të ndihmoj për përgatitjen e provimit. Prandaj ekzistojnë qendra tjera të cilat funksionojnë në këtë fushë, të cilat japin dhe ofrojnë përgatitje për GRE dhe për përgatitjen e TOEFL. Me atë që Këndi Amerikan thash edhe njerë I ofron këto libra, të cilat janë të mjaftueshme që vet individi të përgatitet për provimin, pa pasur nevojë për një tutor I cili do t'i ndihmojë gjatë përgatitjes. Nuk ka limit moshe, të gjithë mund të aplikojnë, zakonisht për TOEFL aplikojnë në Këndin Amerikan student, janë kandidat studentët, të cilët synojnë për studime postdiplomike ose për studime doktorale, ndërsa GRE është test pak më specifik dhe mirët për lëmin të caktume të studimeve postdiplomike dhe doktorale. Këndi Amerikan përpos punës kulturore që bën, përpos aktiviteteve që I organizojmë, njeve punojmë edhe si qendër edukative dhe kjo do të thotë që jemi qendër e certifikuar nga arsimimi I lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbajmë certifikatën me emrin Education USA. Ky certifikim na mundson që neve të kemi të drejtë të japim këshilla për student dhe për nxënës të shkollave të mesëm për procesin e aplikimit në studime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tek neve kryesisht drejtohen nxënës të shkollave të mesme, të cilat kanë dëshirë të vazhdojnë studimet e tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të njëjtit punojnë me këshilltarin I cili është I punësuar në Këndin Amerikan, pikërisht për t'i bë këto këshillime dhe t'i ndihmojnë nxënësve të shkollave të mesme gjatë procesit të aplikimit për ndonjë universitet të cilën ato vetë kanë zgjedhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Procesi I përgatitjes për studime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shumë detajor dhe punohet një herë deri në dy herë në javë me këto student, të cilët vinë gjatë tërë vitit, faktikisht vinë në fund të vitit të tretë ose në fillim të vitit të katërt dhe punojnë gjatë tërë vitit, përgatiten, I marrin informata se si duket universitetin në të cilin dojnë të studiojnë, ndërkohë nga sa orë të duhet të dedikojnë në universitet që të arrijnë sukses. Domethënë gjitha këto mundësi të cilat janë të ofruar ndaj studentëve ju tregohen prej këshilltarit të Education USA I cili punon në Këndin Amerikan dhe kështu e formojmë një student, një nxënës të shkollës të mesme I cili është I gatshëm që t'i filloj studimet e tia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me ose pa stipendion, për këtu ne nuk garantojmë, ne aplikojmë çdo herë
më të mirën, por nuk garantohet çdo herë. Prej nesh varet shumë edhe prej vet punës të kandidatit, varet edhe prej vet universitetit, nëse është I gatshëm që t'japë universitet. Zakonisht nuk kufizohemi kur aplikohet, nuk aplikohet vetëm në një universitet, por zgjidhen më shumë, me qëllim që studenti të ketë më shumë opsione. Dhe rastësore apo jo, lokacioni I ri I Këndit Amerikan tek biblioteka universitare ka arritur ndjeshëm numrin e antarëve shqiptar të këtij këndi. Lokacioni I ri I Këndit Amerikan është në bibliotekën universitare përballë Mavrovskës dhe përballë Gjykatës në hapësirat e reja të Qelçit. Ky lokacion I ri duat ta përmendi solli në vizita shumë të shpeshta nga ana e shqiptarëve, pasi që gjendemi përballë Universitetit Shtetëror të Tetovës, po edhe Universiteti I Evropës Jugendore është shumë afër dhe qarshia vjetër e dim gjithë që frekventohet mjaft nga shqiptarët. Prandaj edhe lokacioni I ri është lokacion strategjik I ambasadës së Amerikës që gjithë qytetarët pa marë parasysh backgroundit të tyre etnik të kenë aftësi dhe mësi të njëjta për të vizitu dhe për të shfrytzu resurset tona. Këtu jemi midis tre universiteteve dhe dy shkollave të mesme të cilat gjenden në kilometër distancë prej këndit Amerikan dhe frekventimi në lokacionet e reja është dukshëm më I madh. Në fund, koordinatori I këndit Amerikan, Krenar Qoku, apelon çdo të interesuari për të antarësuar në këtë kënd që ofron gjithçka gratis. Mirela, faleminderit edhe një herë që erdhët na vizitosh. Me këtë rast I ftoj gjithë të rinjt, të cilët jetojnë në Shkup, që të vizitojnë këndin Amerikan, të shohin se çka ofron ky kënd Amerikan, të ndjekin kalendarin mujor të cilin e publikojmë rregullisht në Facebook dhe besoj dhe e di që do ta gjejnë veten e tyre në ndonjë prej aktiviteteve tona. Duke ju bashkangjitur edhe ne këtë apeli e përmbyllim këtu dhe emisionin e sotëm mikrofoni hapur I cili u realizua nga operatori zërit Mensur Mustafa, organizatore Merita Shaqiri, ndërsa prezantimi dhe përgatitje nga unë Mirela Saidi.